Edukacion se mos besues besoj shumë kanë qenë edhe klientët që kanë ardhur për të parë në qendrën tënde. E më pas kur ka përfunduar janë rezultatet apo jo? Po, patjetër. Mirë atëherë. Unë mendoj që ne të ndjekim prezantimin e vajzës së parë e cila do të vijë më një herë deturet në këtë kolltuk pas pak. Ndjekim insertin prezantues dhe më pas e shohim edhe në studio. Përshëndetje, quhem Gjilda Luzi, jam 19 vjeç dhe së shpejti do përfaqësoj Shqipërinë në Miss Global Beauty. Duke marrë parasysh që përfaqësimi do të jetë sa më dinjitoz, kam vendosur që bashkë me Anilën, duke marrë parasysh që Anila është kujdesur edhe më përpara për linjat e mia trupore, dhe më ka sjell fat sepse në 2009 kur unë fitova Miss Durrësin, ishte Anila që u kujdes për trupin tim dhe bëri të mundur që të isha në masat e duhura që unë të realizoja këtë fitore. Eksperiencat e mia më kanë ndihmuar shumë sepse unë tani jam trajnuar në Anila dhe di çfarë pres nga dhe çfarë rezultatesh marr realisht. Sepse edhe unë kam pasur ndoshjet, nuk kanë dije një vajzë në kompetitive të perfekte edhe të shëndodhe dosimet, por kam arritur, kanë qenë të manitshme për bilas në kompeticionin e fundit që unë mora pjesë, më duhet të humbisha 5 kile, dhe këto i humba për 3 seanca. Gjilda, jam shumë e lumtur për ty që e përgjigjur ai këtë edicionin fantastik. Do të doja që me ty të punoj diçka më ndryshe, pasi ne nuk kemi probleme mbi peshën e ti, do janë 2-3 kg të vogla që hiqen shumë kollajt e ti, por problemi është tek modelimi. Përgjësia jote është shumë e madhe, natyrisht për ato event ku ti do marrësh pjesë, përgjësia ime është akoma më e madhe, pasi vërtet dua të zgjuroj në detaje, në momentin që ti të prezantohesh aty, të jesh vajza më perfekte ndoshta. Gjilda, mirë se erdhe në studio. Mirë se gjeta. Të bashkë po shihe materiali më shumë kuriozitet. Pse? Po, për shikoja, për faktin e dija rezultatin, kam besim të Anila, për shikoja se si
Do jetë ndryshimi im. Do jetë ndryshimi jot. Edhe ne jemi shumë kurioz në fakt të presim deri sa të vi momenti për të parë edhe ndryshimin në peshën tënde. Megjithatë, siç tha edhe Anila, Anil mund ta vazhdosh këtu atë pjesën e përshkrimit të trupit të Gjildës dhe të atij formularit që ne do ta prekim edhe më vonë në fakt me disa detaje të vogla. Nuk ka nevojë për humbje të madhe pesha, apo jo? Jo, absolutisht. Gjilda ka nevojë për një modelim. Ka një trup ginoid i cili konsiston në forma të mbushura në pjesën nga beli dhe poshtë. Gjithashtu tipat ginoid në fakt janë të predispozuar të kenë zhvillimin e celulitit. Pra, si quhen në këtë lloj trupash që kanë trup ginoid. Ginoid është kur pjesa e poshtme e trupit është në formë dardhe, trupi i cili ka tendencën për të marrë është i hollë larë dhe pjesa poshtë është pak më e zhvilluar, pak më e formuar, më e kolme. Ndaj për kompeticionet që Gjilda ka merë pjesë, në këto kompeticione fantastike që merë pjesë, dhe në performa trupore që i duhem, duhet kemi pak probleme. Dhe me thënë, do punojmë thjeshtë modelim më tepër, se sa humbje kilogramës të tepër ta. Kur më meremi me pjesë të lokalizuara të trupit, është më e vështirë puna juaj? Sepse aty fillon kërkon perfekcionin, do me thënë, është shumë e kollajt për një person që do të humbasi kilogramit të tepërta, ka qëfar të humbi, ka kile të tepërta dhe ka më kollajt të humbi kilogramit të tepërta, dhe naturisht një trup që ka dhjamin të shpëndar në forma, në mënyrë të një trajqme, është shumë e kollajt për të hedhur kilogramit të tepërta dhe rënja është shumë e bukur, nërsa kur bëjt fjalë për persona që janë tipa android apo ginoid, pra tipa që janë të formuar më shumë lartë në pjesën e sipërme, në formë molle, një trup mashkullor mund themi, apo trupet ginoid në formë dardhe, tipat mesdhetar të femrave, natyrisht në shqiptarët pjesa më e madhe janë tipa ginoid, është diçka më ndryshe, pasi punohet specifikisht në ato zonat për të luftuar natyrisht celulitin, që është prezent pothuajse gjithmonë te këta persona, për të ngushtuar perimetrin e kofshëve të vitheve dhe për të ardhur një modelim i trupit, një mund të themi se të marrësh një lim dhe të shikosh në trup ku ke nevojë, në ato zona që ke nevojë, në ato zona të punohet më tepër në mënyrë që të arrim perfeksionin në ato zona. Perfeksioni. Ne e tham edhe në fillim që secila prej femrave kanë specifika të ndryshme nga njëra tjetra. Ajo që do të shohim në këtë moment është nën e dy fëmijëve. Ja sigurisht besoj se pjesa më e madhe e femrave me kalimin e viteve dhe pasi bëhen nëna e ndjejnë ndryshimin në trupin e tyre, kjo nuk do të thotë që duhet të neglizhohet, absolutisht vjen momenti që ti ke nevojë të ndihesh mirë me veten. Këtë na thot dhe Valentina Bacelli që do e ndjekim në këtë moment në materialin e saj prezantues. Përshëndetje, quhem Valentina Bacelli, mosha 36 vjeç, nën e dy fëmijëve, jam bipesh. Falenderoj shumë Vision Plus që më përzgjodhi për këtë reality show dhe Anila Kalleshin që do merret me trajtimin e trupit tim. Do thënë, gjithmonë jam munduar të mbaj dieta, jam munduar të vrapoj, por asgjë nuk kam realizuar sepse jam pak dembele dhe jam llupse në të ngrënë. Dhe shpresoj që me këtë trajtim që do bëj tek qendra Kallesh, do arri peshën time që dëshiroja nga kaq vite. Më bezdis shumë pesha, më thënë, ku shkoj në dyqane për të bler roba ose diçka, gjithmonë më thonë, nuk të bëjnë se i e shëndosh, dhe kjo më bezdis gjithmonë tek vetja, dhe ndihem gjithmonë keq në mënyrën e të veshurit, në mënyrën e të dalurit, në mënyrën e të kërcyrit kur dal me shoqet. Doja të shkoja atë në peshë kam qenë, por nuk e dija do realizoj dot, të paktën të jem tek 70-ja. Pamjen time të re kam dëshirë shumë t'ia prezantoj bashkëshortit. Pavarësisht ai nuk ndihet kur keq që unë jam e shëndosh, nuk ma ka vën kur në dukje peshën time, por që thjesht doja t'i thoja që ja dhe unë u bëra si qisha para shumë vitesh, më thëmë para 20 vjetësh. Dhe pastaj shoqeve, shoqëria, sepse në përgjithësi shoqët nuk i kam të shëndosha, janë të gjitha, janë vajza elegante, dhe doj thoja ja u bëra dhe unë si ju. Kjo është e gjitha. Dhe plotësoni një formular. Formulari natyrisht ka të shkruar gjithë çka rreth dispozitës suaj gjenetike, natyrisht edhe të dhënat përpara, pse ai qysh çfarë ka ndodhur, mos keni përdorur ndonjë ilaç, ndonjë problem tjetër. Megjithatë, jam shumë e bindur që gjatë trajtimit ju do keni një rezultat shumë të mirë, gjithashtu këto janë të bashkëngjitura me aktivitetin fizik që ne do ju këshillojmë për të bëni pas trajtimit, gjithashtu me ushqimin e kontrolluar, dietën e personalizuar tuaj, duke shmangur natyrisht ushqimet e dëmshme, ushqimet të cilat janë intolerante për organizmin tuaj,
dhe duke rritur, duke i dhënë përparësi ushqimeve vitaminoze, ato që kanë aminoacide, vitaminat, mineralet, krimrat e duhura, yndyrat, karbohidratet dhe proteinat. Arke, Vali, që putun të kokën. Mirëse erdhe. Mirëse ju gjeta. Faleminderit shumë për ftesën. Në fund për mua është një kënaqësi që të marr pjesë në këtë reality show. Për faktin sepse duke qenë një nën, duke qenë një nënë dy fëmijëve, nuk do të thotë që duhet të përjashtohesh nga mos pasur një trup perfekt. Por që gjithmonë në nënat ku arritim të kalon tek fëmia. Që të sillim në jetë një fëmijë, un kam pasur disa probleme gjatë kohës së zanis, kam përdorur disa mjekime dhe ato më arritën, më bën një fryrje totale të trupit, kortizol, zone dhe shumë gjëra të tjera. Që jam pak dhe tip dembel në mënyrën aktive të për të bërë sport, për të ecur, për të lëvizur shumë. Dhe kështu arrita në këtë peshë, nuk e di, më thën kur e shikova, kur e pash veten aty thosha pse un jam ajo. Por prapse prap falenderoj shumë Anila Kalleshin, gjithashtu dhe ju Vision Plus që isha un isha e përzgjedhur këtij emisioni. Dhe shpresoj që me kalimin e ditëve në vazhdim. E ditëve në vazhdim. Do vi me një trup më perfekt. Okej, nuk pretendoj, aty tha 70 kg, por prapë se prapë. Nuk pretendoj që mund të arrij, po duke qenë 100 e... Megjithatë do të marrim parasysh që edhe koha që ne kemi vënë në dispozicion është shumë e shkurtër, ajo nuk mund të pretendosh të bëhet edhe një mrekulli. Jo, jo, më thon kur të vi në puntatën e dytë do kemo linja perfekte, më thon në trup më normal. Na jep fjalën, ë? Po po, normale. Unë do të thë diçka në trajtimin që Vali sapo ka filluar, shoh që ka një përmirësim shumë të mirë. Dhe trupi reagon shumë mirë dhe përveç asaj është një klient e besueshme sepse është shumë e rëndësishme që personin që merr përsipër të arrit diçka për të dobësuar, qoftë në qendrën time, qoftë në një moment të vetëm kur ai vendos për të rënë peshë, për të mbajtur një dietë nga ana e tij, për të bërë një aktivitet fizik apo diçka tjetër, është shumë e rëndësishme psikologjikisht të jesh i përgatitur. Dhe më sa shoh Vali e ka marrë me seriozitet shumë të madh dhe jam shumë e lumtur për këtë, pasi çdo ditë në peshimet para dhe mbrapa e shikoj që vërtet po ka një rezultat shumë të mirë. Vali, vërtet kaq gati, ë, për ta vazhduar. E ke marrë seriozisht këtë herë? Po, po, shumë seriozisht tash, më thotë siç kam folur. Duke qenë dhe parukjere dhe të gjitha klientët në përgjithësi i kam të gjitha trup. Do të thonë nuk mund të them që janë të gjitha elegante, por që në peshën time nuk ka asnjë. Dhe ndihem pak keq me veten dhe që kështu i kam vënë detyrë vetes, 100% e sigurt që do arrij ato që unë. Do ta vazhdosh edhe më tej. Do flasim edhe për këtë sepse është e rëndësishme të arrish një peshë, por ama sa e predispozuar je ta vazhdosh ta ruash atë, sa ashtu siç hiqen kilogramët, aq edhe kollaj vjen. Sa un kam, më thon, përderisa për mua është një shans i madh të marr pjesë tek Qendra Kallesh, normalisht do ishte një zgjënim që unë mos të mbaja atë peshë. Me thënë, do të vazhdoj të mbaja atë peshë dhe japë fjallën që do të heqë akoma dhe më shumë edhe të mbasi të mbaroj, sepse jam konsultuar me Anilën dhe më ka sërvejuar një dietë të grupit të gjakut që me këtë dietë më ka thënë, mbas lënjes së trajtimit e Kalleshit, do keshë akoma dhe një rënje më shumë. Dhe kjo për mua është... gradualisht. Mirë, unë mendoj të vazhdojmë dhe të prezentojmë një tjetër vajzë. E shohim nëpërmjet insertit dhe pastaj do ta shohim edhe këtu në studio për të parë se sa gati është ajo të vazhdojë seancat që ka nisur dhe pas disa ditësh të vi sërish në studio për të na thënë se sa kilogram ka humbur. E shohim. Jam Lerta Smulja, 29 vjeçë. Profesionim është parukjere, kam 3-4 vite që kam shtuar, kam hypur goxha në pesh, mbi pesh, më sakt. Për 3-4 vite kam tentuar gjatë gjithë kohës duke bërë dieta nga më të ndryshmet, por pa rezultatin e dëshiruar, kam humbur 3 kile, kam shtuar 6. Dhe më në fund thash merdi dita ime, falenderoj Vision Plus dhe Reality Show, bashkë me Anila Kalleshin për mundësin që më dhanë për të qenë pjesë e kësaj përzgjedhje dhe me shpresën
dhe dëshirën time të madhe për të humbur pak të 10 kile. Ndihem keq me trupin tim, nga mbipesha që kam, sepse nuk arrim do të gjem veshje kur duam për ndonjë rast, qoftë në ditën e përditshme. Dhe për të ndjerë pak më mirë me veten time, sepse shëndeti pyetës së vërtetës më ka bërë që të kem vetbesimin e ulur. Dua të ndihem mirë me veten time, po e bëj vetëm për veten. E dashur, jam shumë e kënaqur që do të bashkëpunoj me ju, pasi motivimi im kundrejt mbajtjes së dietës për vite me radhë nuk ka dhënë rezultatin e dëshiruar dhe jam stopuar, kam ngelur në vend. Kam shumë dëshirë që të humbas ca kilo në peshë për të ndjerë mirë me veten time nga radhë parë me blerëtën, pastaj me ambientin rreth e qarkë. Edhe unë të garantoj që nuk do shkënjesh, pasi të gjitha gjërat do jetë ndërtuara, do jetë aktiviteti fizik natyrisht, do jetë trajtimi në aparatura që do bëjmë shkrirën dhe djegjen e të gjithë dhjamrëve të tepër që ekzistojnë në trupin tënd. Gjithashtu do alternohesh shumë mirë me një Erta, mirë se erdhe. Se ju gjeta. Nuk e di se çfarë impakti të krijon materiali, se në fakt kryka më e madhe e femrave është përballja me peshorën. Më duk sikur nuk kam qenë unë aty, por kaq pak kohë sa kam filluar trajtimin, ndihem goxha më lehtë dhe goxha më mirë, saqë s'po i besoj asyve që isha unë aty. Lërta, në thejnë material, në insertin e realizuar për para se ju të nisnit seancat e trajtimit, që ti ke provuar realisht format nga më të ndryshmet, të mbajturit dietë apo për të humbur kilogram. Mund të përmendim disa për tyre? Dieta në ushqyerje, kjo ka qenë më e zakonshmja jotja? Në ushqyerje, kam provuar çdo lloj diete, siç rastisht me mikeshat dhe te profesioni që unë kam dietë që unë kam të bëj me femra. Më thonin për një dietë që kishin gjuar ka rënë një mike ime, e merja direkt, provoja, kam provuar dieta në pafundësi. Rezultati thash, ka qenë kam humbur 1 kg ose 2 kg dhe më mbrapa kam marr 2 fishin e kileve që un kam hequr. Anila, mund të përmendim ndonjë karakteristikë të peshës së blerëtës ose ndoshta nga kontaktet e tua gjatë këtyre ditëve çfarë ke vënë ose ndoshta shkaku i kilogramëve të tepërt që ajo mban. Blerta është një tip që shijon jetën, shion ushqimin, është një person, më pëlqen forma trupore që ka forma të mrekullueshme dhe Blerta po të ketë 20-30 kg më pak, do ishte një femër perfekte, po të shikosh dhe portretin, ka i portret gojgjat të bukur, gojgjat mirë, dhe në këto ditë vërej që ka gojgjat ndryshim edhe me insertin që pam mësë pari, është më e qeshur, më happy në gjithë shka që transmiton, gjë që do thot që e ka marrë seriosisht, dhe që dëshira për të arritur rezultatin, duket në fëtyrën e sajtë që e shurë të lumëtur. Këtë dhe Blerta... Tash ka format trupore perfekte, shumë të mira, ka një trup shumë të regullt, por që e ka të marë gjithandej një loj, një trajtësisht. Dhe ndryshimi do jetë një trajtëshëm dhe do jetë për sërri shumë mirë. Ju garantoj për të. Për këtë janë shumë mirë njësë dhe faleminderit për mundësin që në dhatë. Dhe ne do të vazhdojmë akoma, të mendosh derisa të përfundojmë, ndoshta do të kemi ende ndryshim në pamjen e vajzave. Ka akoma edhe një vend bosh aty, çka do të thotë që është një tjetër vajzë që po pret të bashkohet panelit ton. Cila është ajo? E shohim nëpërmjet insertit. Përshëndetje, jam Megi Andoni, jam 23 vjeqe, kam studuar në fakultetin e gjuhëve të huaja dhe nga gjermanisht. Dhe në moshën 18 vjeqe kam pas një trup shumë të rregullt, shumë të mirë, më pas kam filluar të marrë disa kile, do shta të pruara për mua,
Në kjo ndoshta nga që nuk kam regjimin e të ushqyer ose nga që lëviz shumë me makinë, është një faktor kryesor të marrë shkia. Falenderoj Vision Plusin që më përzgjodhi mua, falenderoj Anila Kalleshin dhe me mbështetjen e saj me vullnetin tim që besoj të kem një rezultat të kënaqshëm. Të them të drejtën, do doja 10 kile të hiqja që të kthehem siç kam qenë. Nuk po them perfekte se nuk ekziston, po të paktën ashtu siç do doja. Nuk jam rehat, ndoshta nga që jam mësuar që të vishem pak nuk më përshtatet veshja me peshën që kam. Sa është një tip gjinoid. Dhe vetë teleshikuesi do jenë të interesuar të dinë sepse është ai problemi kur trupat janë android apo gjinoid, trupat të zhvilluar lart më shumë apo kur dhjamësh të përqendruar më shumë poshtë. Te kjo pjesë do kemi pak a shumë të punojmë më shumë për celulitin, më shumë për formën, për të reduktuar ca centimetra në kofsh, gjëra që ne femrat vizitare na shqetëson pak më shumë.